Ministria e Arsimit ka publikuar datat e provimeve të maturës shtetërore. Provime do të nisi në datën 9 qërëshor me testin e gjuhës u huaj dhe do të mbaroj në datën 24 qërëshor me provimin e lëndës me zgjedhja. Provime të maturës këtë vitë do të zhvillohen një pies me alternativa dhe një pies me zhvillim. Në total, testi përmban 60 pikë dhe është në tre nivele vështirësie. Maturanti do të jetë kalues nëse merë minimumi 25% të pikëve të testit. Vjërsimet këtë vit do të realizohen brenda një kohë shumë të shkur të rëthot Ministria e Arsimit për të dhënë mundësine dhe maturantve që duan të studiojnë jashtë të kenë diplomat në duar në ditët e para të korikut. Në janar, Ministri e Arsimit e Viskushi tha se matura shtetërore 2022 nuk pritet të ketë reformim. Ajo tha se po mendohet të shtojnë pyetjet me alternativa që të shmangin gabimet njerëzore me korrigjimin digjital në analizën që u bë për maturën e vitit të 2021 Kushin ngriti dyshime për fiktivitet dhe keq menagjim të procesit të provimeve, pasi është vënëre diference notës mesatare vjetore me notën mesatare të maturës.